Adela! Qui è Adela! Adela! Kushtë rëzoj ty? Ti më rëzove. Ty t'ka rëzoj nano, po se ke kuptuje. Ti më rëzove, ti. Digjo këtu. Kushtë ka vesh kështu ty? Vetu vesha. Digjo, Adela. Një qovë se ti socialiste ke baban, ti ke për t'u ba putan. Se unë erda këtu t'ju bajthirë gjithve ju, se klikan pushtet, kleptokrati nano, ky mafioz, jo. Ju mashtrojnë për t'futë Shqipërin e Europë. Qa theti? Jo, nano okej. Bëllë qyt. Unë bilet doja të tregoja i prallë ty, por ti nuk e meriton. Ti meriton ndëshkimin, ndëshkimin. Unë doja të regoja ty i prall, ketat dhe ujku. Me të rego. Ujku nano. Me shion kër e të regoj prallë me nano më rënda. Ujku nano shkoj në Europë. Troket e dire Europës. Pam. E hapi Europë? Thot prala se nana nuk dime trokit, dhe të dime bam. Edhe e hap dërë në Europa, thot kusha. Jam baba t'japi, thot nanua. Shiko dhe mjekrën i thot Europës. Po e haj Europa se shka thot nano. Dhirë mjekrë, thot. E zori? Të gërë mjekrë nano. Digjore, thot. E dim shumë që e prift dhe në tajruj mjekrën. Por mjekra jote nuk ashtë që baba t'japit, por mjekra jote... ashtë që ajo e dhisë! Sa e shpifu!